Përshëndetje zonja Gjermeni. Doja ta nisim intervistën që në koncept. Ministria juaj është konsideruar nga kryeministri dhe nga gjithë kabineti qeveritar që të mbulojë atë që ju e quani rilindje urbane. Po ku konsiston kjo rilindje urbane? Paktën në perceptimin ton dy vjeçar është që keni ndryshuar totalisht kah në investimet në fondet publike. Qofse Berisha investonte kryesisht në rrugë, kemi qeverinë Rama që investon kryesisht në sheshet kryesore të qytetit. Përse kjo zgjedhje? Mbrëmja e para do t'ju falenderoj për ftesën në studio, edhe më vjen shumë mirë që i filloni me rilindjen urbane. Fakt është një qasje e re, dhe mua më vjen shumë mirë që Ministria e Zhvillimit Urban mban një peshë të rëndësishme për sa i përket rilindjes urbane, krahas çështjeve të tjera të planifikimit, të standardeve të ndërtimit, të strehimit, të legalizimit. Për sa i përket rilindjes urbane, e theksoi që ishte pjesë e programit tonë qeverisës, një përqasje e re, një frymë e re për t'i dhënë jetë qyteteve tona, për të krijuar më shumë hapësira publike për qytetarët, për të bashkëpunuar fort me bashkitë që të implementojnë projekte të cilat ju shërbejnë më mirë qyteteve. Kemi filluar realisht me qendrat e qyteteve, por jo vetëm. Një pjesë e mirë e projekteve kanë qenë për rivitalizimin e qendrave qytete, sinjalistik, kanalizime, krijimi hapësirave publike, i pedonaleve, ndriçimi, gjelbërimi i qyteteve tona, duke pasur në konsiderat që shumica e qyteteve që kanë marrë të tilla projekte nuk kanë pasur mbështetje për gati 25 vite për të ndërhyrë në qytete. Po krahas rilindjes së qyteteve, apo krahas këtij komponenti që unë mendoj jo vetëm ka gjallëruar qytetet dhe ka krijuar shumë hapësira publike për qytetarët, ka rritur vlerën e pronës në këto investime, ka bërë të mundur që edhe vetë si përmarrësit privat, krahas investimit publik, kanë investuar edhe vetë tek bizneset e tyre, duke rritur, duke edhe një nxitje bizneseve lokale. Pra, krahas qyteteve janë realizuar projekte edhe sa i përket urbanizimit të zonave informale. Këtu do të përmendja Durrësi, do të përmendja Vlorën, Lushnjën. Kanë qenë projekte pilote në fakt për urbanizimin e këtyre zonave informale për treguar faktin që krahas legalizimit ne po ecim në një proces që është urbanizimi i zonave informale. Pasur projekte dhe vazhdojnë të mbështeten dhe projekte për zhvillimin e turizmit, për zhvillimin e këndeve sportive, për zhvillimin apo rikonstruksionin e shkollave. Po a mendoni se këto kanë qenë në ndërhyrjet më prioritare, se ju thoni doon fasadat e qyteteve, sheshet, po ndërkohë ka gjëra më jetike. Le të themi t'ju jap një shembull, doon keni ndërtuar sheshin e Kavajës, keni ndërtuar një shatërvan shumë të bukur aty, po an duhet të nisej në Kavaj doon nga ujësjellësi, sepse ai qytet nuk ka ujësjellës. Dhe ju jeni familjarë dhe keni parasysh doon që fillimisht në shtëpi do ta doni duhet ta kishit në rubinet dhe në dush, dhe jo për të vaditur lulet, le të themi. Në fakt, ndërhyrja edhe përqasja e rilindjes urbane ka qenë shumë e integruar dhe nuk ka pasur vetëm një komponent. Theksova urbanizimin e zonave informale, theksova rilindjen dhe rivitalizimin e qendrave qytete, ka dhe projekte të cilat kanë lidhur në fakt zona rurale bujësore bashkë me tregun, duke i nxjerë produktet bujësore në treg. Pra, nuk ka qenë vetëm qendra e qyteteve dhe në mënyrë absolute nuk ka të bëjë vetëm me fasadat. Kur thash për ndërhyrje në sheshet e qyteteve, ka pasur sistem kanalizimi, gjelbërim, sinjalistik, edhe ndriçim gjithashtu dhe duke krijuar hapësira apo parqe për qytetarët. Për sa i përket prioriteteve, sigurisht janë bërë thirrje nga qeveria për të marrë projektet imediate, prioritare, të rëndësishme, që ndikojnë në zhvillimin ekonomik dhe social të këtyre bashkive, dhe i është bërë thirrja të gjitha bashkive të cilat kanë konkuruar për të marrë këtë projekt. Ne si ministri kemi sekretariatin teknik për rilindjen urbane, pra për zgjedhin projektet në bazë të thirrjes që bëhet nga bordi këshillimor i fondit të zhvillimit të rajoneve. Sekretariati i ngjashëm ka Ministria e Arsimit, për rikonstruksion të shkollave, ka Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës për ujësjellës kanalizime, ka edhe Ministria e Kulturës për projekte që lidhen me kulturën. Pra, sekretariati bën për zgjedhjen e projekteve,
pranë Ministrisë së Zhvillimit Urban, projekte që lidhen me rilindjen urbane. Të flasim më konkretisht, sa është fatura e kësaj që ju e konsideroni, edhe po i konsiderojmë edhe për marrëveshje fjalë rilindje urbane. Në term shumë i madh rilindje, do sepse nëse kemi parasysh rilindjen ta bashkojmë me ndërtimin dhe urbanistikën, mua më vijnë ndërmend të tjera gjëra. E kuptoj. Por po e marrim për marrëveshje fjalë. Sigurisht, sa është fatura e gjithë këtij operacioni që ju po ndërmend? Sigurisht, ne nuk pretendojmë që në 2 vite gjysëm është rilindur gjithë Shqipëria. Ne pretendojmë që kemi treguar modelin, vizionin ton për sa i përket çështjeve të planifikimit urban, rivitalizimit urban në këto qytete, projekte të cilat do të vazhdojnë jo vetëm në qendrat e qyteteve, po tani me ndarjen territoriale administrative dhe me zona të tjera për ta zbutur ndryshimin apo hapësirën që gjendet me zonave rurale dhe atyre urbane. Vetëm për këtë vit, unë do t'ju them që kemi një fond prej 10.5 miliard lekësh, vetëm për sa i përket fondit të zhvillimit rojane, 95 milion dollar. Do të mbështeten projekte që kanë filluar vitin e kaluar, por edhe projekte. Cilat janë projektet më të rëndësishme, domun që do bëhen me këto, le të themi, rreth 95 milion dollar. Tani është hapur thirrja sërish për të gjitha bashkitë të konkurojnë dhe është mbyllur në fakt afati i konkurimit për bashkitë dhe sekretariati po bën përzgjedhjen dhe pikëzimin e projekteve që kanë aplikuar bashkitë. E theksoj që mbas ndarjes territoriale administrative, bashkitë dhe kryetarët e rinj kanë marrë përgjegjësi goxha më të madhe dhe kanë një nxitje dhe ambicie dhe konkurrencë mes tyre për të sjellë projekte shumë të mira. Dhe jam e kënaqur të them që projektet që kanë ardhur këtë radh dhe shumë shpejt ne do të bëjmë vlerësimin dhe do të marrim vendime si do të mbështeten projektet dhe cilat janë ato që do të fitojnë, fillojnë që nga sërish qendrat e qytetit. Kujt karakteri janë këto projekte që kanë ardhur? Qendrat e qytetit, rivitalizimi i tyre ka qenë pjesa kryesore me në funksion qoftë të zhvillimit urban, qoftë edhe në funksion të turizmit. Sigurisht duke parë komponent apo bashki të cilat deri tani nuk kanë marrë mbështetje, ose projekte të cilat kanë sjell më parë nuk kanë qenë kaq cilësore, e theksoj që projektet këtë radh në këtë thirrje janë shumë më cilësore, jemi në vlerësim më sipër, por projektet do të jenë patjetër të natyrës rigjallërimi i qyteteve tona. Dhe që kanë ndikim të drejtë për drejtë, jo thjesht në fasadë, edhe në zbukurimin e një qendre qyteti, po që ndikojnë shumë në nivelin e sipërmarrjes, në nxitjen e saj, në tërheqjen e investimeve vendase dhe tuaja. Qofse vërtet një investitor shikon që është investuar, bashkia apo qeveria ka investuar në një qendër qyteti, ka investuar me rrugë, me infrastrukturë urbane, me një hapësirë publike, me ndriçim, me të gjitha këto kritere, e ka më të lehtë, ka një garanci më shumë për të investuar në këtë zonë. Qartë. Cilat janë 2-3 projektet më të mëdha që ju keni zbatuar ose që keni iniciuar, do që kanë nisur puna gjatë këtyre 2 viteve e gjysmë që ju jeni në zyrë? Këtu e keni fjalën në mënyrë të veçantë për rilindjen urbane dhe projektet që kanë implementuar bashkitë apo në tërësi si ministri? Në tërësi. Po flasim për Ministrinë e Zhvillimit Urban, unë dua të theksoj që është një ministri relativisht e re, apo më e reja që ne kemi krijuar. Ishte në fakt pjesë e programit tonë qeverisës, zhvillimi i territorit, mirë administrimi i tij, planifikimi i territorit për një zhvillim ekonomik, social të qëndrueshëm. Dhe ky ishte, si thua, thelbi i krijimit të ministrisë. Dhe tre nga nismat e para që kemi marrë ishte hartimi i planit të përgjithshëm kombëtar të territorit, që është dokumenti i bazë apo instrumenti bazë që synon një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik social të një vendi. Plani i integruar ndërsektorial i Bregdetit, plani i integruar ndërsektorial i zonës ekonomike Tiranë-Durrës. Këto janë tre plane. Qëndrojmë te ky fundit. Çfarë parashikon ky plani integruar Tiranë-Durrës? Është Tirana dhe Durrësi do bëjnë një njësi ekonomike e njëjtë, e unike, siç është le të themi doon Athina dhe Pireu? Në fakt, Tirana dhe ne e quajmë Durrane edhe për efekt
të shkurtimit të emrit dhe është në fakt një nga planet që ne e kemi hartuar në bashkëpunim të plot me gjithë aktorët dhe grupet e interesit dhe brenda muajit mars do ta miratojmë pranë Këshillit Kombëtar të territorit. Ky plan vë piketat kryesore të zhvillimit në këtë zonë. Tirana dhe Durrës. Don këtë një lloj këtë projekt në një farë mënyre e ka trasuar biznesin, sepse në këtë aks është e vërtet. Doon që është përqendruar doon gati 70-80% e GDP-së së vendit. Ju çfarë do t'i shtoni doon? Aty ka kapanone pafund, ka magazina, ka fabrika. Ju çfarë do bëni si shtet? Paka shumë Tirana dhe Durrësi po bashkohen ose janë bashkuara por në një mënyrë të paplanifikuar. Po. Dhe ajo që kërkojmë ne është që vërtet përmes këtij plani shikojmë që si Tirana dhe Durrësi janë bashkuar, si duhet garantuar një zhvillim i planifikuar i kësaj zone. Që vërtet përmban pjesën kryesore të potencialit të gjithë zhvillimit ekonomik të vendit, po krahas zhvillimit të këtij rajoni, ne me planin e përgjithshëm kombëtar duam që të zhvillohen dhe rajonet të tjera të Shqipërisë, që jo vetëm Tirana dhe Durrësi mbajnë pjesën kryesore. Shikojmë cilat janë ato piketat e zhvillimit, se planet kombëtare në fakt hedhin apo japin vetëm piketat kryesore të zhvillimit. Me planet e përgjithshme vendore që po hartohen në fakt me ndihmën nga qeveria, qoftë Tirana, qoftë Durrësi, po hartojnë dhe planet e përgjithshme vendore që do detajojnë më tej zhvillimin ekonomik dhe social të Tiranës dhe Durrësit si dy zona. Përmes planit të integruar ndërsektorial të zonës Tiranë-Durrës, ne synojmë që vërtet të shikojmë që është një nga zonat me potencial më të mëdha. Është bashkuar në mënyrë mekanike të pakontrolluar, duam që vërtet zhvillimi më tej e tutje të jetë i planifikuar. Ku ka hapësirë që ndërtohet, deri në çkate do ndërtohen, që detajohen nga planet vendore, ku mund të zhvillohet turizmi, cili është lloji industrisë që është më tipiku dhe më i zhvilluari në këtë rajon dhe duhet nxitur. Ju thoni që do ta bëni në mënyrë të planifikuar, po planifikimi më fillestar, ai primordiali është autostrada Tiranë-Durrës. Edhe të kthehemi sërish tek ajo që ju akuzojnë, ju si qeveri do të jeni do një qeveri e fasadave. Ndërkohon që thoni që keni prioritet ndërtimin e këtij aksi Tiranë-Durrës, dhe do ishte normale që rruga autostrada aty të zgjerohej, por nuk kemi këtë zgjerim të autostradës, po kemi një ngushtim të saj dhe një frenim të zgjerimit të saj për shkak të palmave që janë mbjellë. Fakt, unë e theksoj që planet ndërsektoriale që janë në nivel kombëtar, japim vetëm piketat kryesore të zhvillimit që vërtet këtu duhet investuar. Këtu zhvillohet bujësia, këtu industria, kjo është zonë që nuk duhet prekur apo është zonë me rëndësi kombëtare. Plani i përgjithshëm vendor, qoftë i Tiranës dhe Durrësit, janë ato që japin në mënyrë më të detajuar, nuk qëndrojnë dot pa njëri tjetër. Dhe pikërisht për këtë arsye, këto janë dy nga bashkitë ndër 26 që ne si qeveri po mbështesim për planet e përgjithshme vendore. Pikërisht për ta detajuar këtë plan zhvillimi të këtyre zonave. Juve më thoni për pjesën e autostradës apo për mënyrën se si implementohet një plan. Në fakt, prandaj thash më sipër që plani është hartuar nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit, Ministria e Zhvillimit Urban, në bashkëpunim të ngushtë me të gjitha ministritë, me të gjithë ekspertët vendas dhe tuaj, duke marrë në konsiderat të gjitha potencialet e zhvillimit, të gjitha studimet apo ndërtimet e bëra deri tani si një bazë të dhënash, dhe duke orientuar që kjo zonë do të zhvillohet më tej në këto fusha apo në këto drejtime. Nuk marrim përsipër që të përmes planëve ta ngrim zhvillimin ose të bëjmë disa piketa të ngurta. Planet që ne po hartojmë, në fakt, janë instrumenta të domosdoshëm për zhvillimin ekonomik, social, të qëndrushëm të një shteti. Jemi shumë vonë, është hera e parë që këto plane po hartohen dhe do të miratohen brenda muajit mars. Sfida më e madhe do të jetë për qeverisjen, edhe për të gjitha autoritetet e planifikimit në nivel kombëtar dhe vendor që t'i zbatojnë ato. Dhe sigurisht, planet e përgjithshme kombëtare të territorit do të bashkërendohen dhe koordinohen bashkë me planet e përgjithshme vendore dhe mendoj që janë një garanci më shumë për një zhvillim të qëndrushëm, po janë një garanci më shumë dhe për investimet. Se cilin nga investitorët, vendas apo i huaj,
është më i prirur të investoj në një vend që ka apo në një bashki apo në një qytet që ka një plan të miratuar, se e di që këtu ndërtohet, këtu nuk ndërtohet, këtu ndërtohet deri në kaq kate dhe sigurisht nesër nuk do të kem frikën që kjo ndërtesë do të prishet apo ky investim do të prishet. Deri tani ne kemi ndërtuar pa plan. Kemi harxuar shumë para dhe të gjitha kostot e këtyre ndërtimeve po i vuajmë të gjithë, ne edhe brezat që vinë. Dhe kemi dëmtuar dhe mjedisin, ka qenë vërtet kaos, duam që ky zhvillim të jetë më i piketuar, pra i orientuar. Pra të ketë plane urbanistike për çdo njësi administrative. Për çdo bashki. Edhe, po, për çdo bashki. Kur do ketë, do në 61 bashkit, kur do përfundoj cikli i planeve të tyre urbanistike? Që nga viti kaluar, qeveria mori një nismë për të mbështetur 26 bashki, me ndihmë financiare dhe asistencë teknike për të hartuar planet e përgjithshme vendore, sigurisht pas reformës territoriale administrative. Dhe kemi zgjedhur 26 bashki përgjatë gjithë territorit të vendit, bashki të cilat mbajnë peshën kryesore të zhvillimit ekonomik të vendit, duke dashur që përmes hartimit të këtyre planeve të përgjithshme vendore, të japim një mbështetje më të fortë për zhvillimin e tyre ekonomik. Dhe për bashkitë vetë, po edhe në nivel kombëtar. 5 bashkitë të tjera mbështeten nga USAID-i. Dhe ne kërkojmë që brënda këti viti, synimi është më shpejt, po unë po them brënda këti viti që jemi, 3 planet kombëtare miratohen brënda muajt mars, dhe pretendojmë që shumë shpejt planet e përgjithshme vendore për 26 bashki që ne mbështesim si qeveri, dhe për 5 që mbështet USAID-i të kenë 31 bashki të kenë planet e përgjithshme vendore të hartuara. Ky është një proces historik. Shqipëria nuk ka pasur ndonjëherë plan të përgjithshëm kombëtar territorit, planet e integruara ndërsektoriale apo planet e përgjithshme vendore për kaq shumë bashki. Çfarë garancish ka doon që nëse nuk ndryshojnë, që nuk do të ndryshoj, sa herë do të ndryshojnë majorancat këto plane? Kjo është një pyetje e pritshme shumë e drejtë. Sa legitimiteti ka doon që ti e në, do në të përfshin gjithë palët, me sa më pak konflikte. Shumë e drejtë. Unë mendoj që... Këtë një konsensus sa më të gjerë. Kjo është shumë e drejtë dhe vërtet dhe ne këtë kërkojmë. Pikërisht për të respektuar këtë gjë, procesi është bërë shumë i hapur dhe përfshirës. E para, u hap një proces prokurimi ndërkombëtar, tender ndërkombëtar që të vinin studio shqiptare, dhe ndërkombëtare në bashkëpunim, me ekipe multidisciplinare për të pasur vërtet një larmi ekipesh që të bënin vërtet plane sa më të mira. Ky është hapi i parë. Hapi i dytë është që u përzgjodhën studiot më të mira, vendas edhe të huaj, të cilat do të bashkëpunojnë fort me bashkit. Autoriteti qendror që ka përgjegjësinë për hartimin e planit përgjithshëm vendor është çdo bashki. Ka një akuzë nga opozita që thotë doon që në të gjitha bashkit ku janë qeverisin të majtët, është vetëm një studio, atelje 4 në Mosgabohem, dhe që është e prone ish shefit të urbanistikës në kohën e Zotit Rama, kërë sekretar bashkije. Procesi ka qenë i hapur, është botuar dhe në revista dhe gazeta ndërkombëtare, kanë ardhur studio nga gjithë bota që kanë konkuruar, dhe të gjitha studiot që janë përzgjedhur janë të ndryshme për të hartuar planet e përgjithshme vendore të këtyre bashkive. Në këto kushte, studiot janë përzgjedhur, kanë ekipe me shumë përvojë. Me çfarë kriteresh? Cila është juria që ka përzgjedhur këto studio? Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit dhe Ministria e Zhvillimit Urban kanë qenë pjesë e bërjes të termave të referencës, e përzgjedhjes të studiove sipas kriterëve të mbështetura në fakt edhe nga ekspertiza e huaj lidhur me hartimin e planeve të përgjithshme vendore. Ky është vetëm hapi i parë për zgjedhja e studiove. Puna, asistenca teknike me bashkit është filluar shumë e herët. Kemi lidhur marrëveshje bashkëpunimi ne si ministri dhe bashkit në fillim për ta filluar këtë proces, duke marrë konsensusin e tyre. Më tej është lidhur marrëveshja kur u përzgjodhën studio fituese, bashki dhe Ministria e Zhvillimit Urban. Dhe ne i asistojmë dhe nga ana teknike përmes Agjencisë Kombëtare e Planifikimit të Territorit, kështu që hapi i parë i përzgjedhjes, hapi i dytë puna e përbashkët, hapi i tretë janë procese që janë të detyruar me ligj të jenë shumë transparente dhe gjithë përfshirëse.
të gjitha nismat janë miratuar përmes këshillave bashkiake, që kanë përbërje të ndryshme politike në çdo bashki. Para. E dyta, do bëhen përmes diskutimeve me grupe qytetarësh dhe grupe ekspertësh. Gjithë hartimi është një proces, hartimi një planit përgjithshëm vendor, i mirë përcaktuar në ligj, që duhet i ndjeki të gjitha këto hapa. Ne si klasë politike, si politik, jo thjesht si pjesë e qeverisë, mendoj që duhet ka përcim pjesën e kufirit politik që në momentin që zgjidhe mund, çdo gjë fillon nga e para. Në fakt, duhet kemi një konsensus që planet, kur bëhet fjalë për planet kombëtare, që paraqesin vizionin e zhvillimit, kaq afatgjatë, dhe për planet përgjithshme vendore, të cilat kanë komponent studiot fituse, bashkitë që kanë rolin kryesor, po dhe grupet e interesit, ti kalojmë kufit apo interesat privat apo politik. Do doja të pyesja sërish për prioritetet e investimeve. Po marë për shumë një qytet që është qytet muze, është pasuri botërore UNESCO-s, Gjirokastrën, dhe aty do unë gjatë vitit kaluar u dhanë 5 milion euro. U hodhën në një investim, do unë që edhe nuk 4 ditë do unë, për ndërtuar një rrugë bicikletash që lidhë qytetin me një liqen artificial, ndërkohë që në qytet ka një tjetër shumë më prioritare, që është restaurimi i pjesës muzeale, ku çdo vit shëmben çati, shëmben shtëpi. Donë, çfarë ndërhyrje mendoni për ta zgjeruar pyetjen? Çfarë ndërhyrje mendoni në qytete me një vlerë muzeale të tillë si Gjirokastra, Kruja, Berati, gjithashtu pasuri botërore? Çfarë parashikohet në këtë situatë? Ne theksoj që në të gjitha qytetet jemi munduar që jo vetëm përmes rilindjes urbane, por edhe përmes financimeve të tjera nga donator, të kemi një përqasje të integruar dhe të ndërhyjm në disa nivele. Ju përmendët Krujën, unë mund të përmend projektin që ne kemi realizuar vitin e kaluar bashkë me Bashkinë Kruj, edhe me Ministrinë e Kulturës dhe me Fondin Shqiptaro-Amerikan, që me një ndihmë goxha të madhe, $1 milion është investuar për të restauruar, për mirësuar gjithë pazarin e Krujës. Dhe është bërë një kohë rekord dhe me një cilësi vërtet shumë mirë. Ndërkohë flasim për Gjirokastrën apo Beratin, dua të them sërish Beratin që është bërë pedonalia përsëri nga Fondi Shqiptaro-Amerikan, Fondi i Zhvillimit Rajoneve gjithashtu, duke i integruar dhe koordinuar ndërhyrjet në disa nivele. Berati, përveç rrugës që sigurisht u përfundua, i është rritur numri turistëve së tepërmi edhe për efekt të gjithë ndërhyrjeve apo projekteve të realizuara. Kur flasim për Gjirokastrën, sërish dua të them që projektet e mbështetura nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve, edhe ajo që doli nga Ministria e Kulturës, restaurimi i shtëpisë së Ismail Kadares, rruga për të shkuar atje dhe gjitha ajo pjesa që e rrethon të shtëpinë është në fakt projekt i realizuar përmes Fondit të Zhvillimit të Rajoneve, realizuar nga Bashkia Gjirokastër. Ndërkohë që përmes Fondit Shqiptaro-Amerikan po ndërhyhet edhe për sa i përket restaurimit të pazarit. Meqense pyetjet në mënyrë specifike për Gjirokastrën, unë do t'ju them një projekt të Bankës Botërore që do të fokusohet kryesisht në jug, fillon 6 mujorin e 2 të këtij viti dhe Ministria e Zhvillimit Urban të ketë rolin drejtues për sa i përket që nga dizenjimi edhe nga implementimi i këtij projekti të madh 5 vjeçar. Dhe do të synoj kryesisht ndërhyrjet për zhvillimin urban të këtyre zonave në funksion të zhvillimit të turizmit. Dhe gjithë jugu, përfshirë dhe Gjirokastrën, do të shikoj ku ka komponent apo projekte apo prioritete të cilat nuk janë realizuar tashmë as nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve, as nga ndonjë donator, për të ndërhyrë me një projekt të qëndrueshëm në funksion të zhvillimit të turizmit. Dhe theksoj që jugu, për gjithë potencialet që ka në zhvillimin e turizmit, do të përfitoj së tepërmi nga ky projekt. Besoj fillon 6 mujorin e 2 të këtij viti dhe Gjirokastra është një nga qytetet apo bashkitë që do të përfitoj edhe nga ky projekt. Po, a mendoni se duhet parë më integruar në pikpamjen e zhvillimit ekonomik? Po kam fjalën në tërësi, duke ju kthyer sërish asaj atyre prioriteteve që kishte Berisha. Sepse ky vend ka një mungesë ulëritse rrugësh. Rrugë doon që gjysmat janë ndërtuar nga gjatë luftës së parë botërore nga austro-hungarezët dhe gjysma nga italianët,
90% e rrugëve në Shqipëri janë rrugë ushtarake, dhe vetëm gjatë 10 viteve të fundit filluan të ndërtohen rrugë me parametra të pranueshëm. A mendoni se duhet të ndryshoni fokus në planifikimin urban, që të njerëzit jenë më të aksesueshëm drejt këtyre qendrave urbane që ju thoni, drejt qyteteve, apo drejt këtyre pikave turistike, duke folur që nga le të themi Alpet edhe deri në Butrin. Unë e theksoj përsëri që në të gjitha projektet që mbështeten nga rilindja urbane, fondi i zhvillimit të rajoneve, ka pasur dhe ka një përqasje të integruar. Përmenda Krujën si projekt që ne kemi mbështetur apo realizuar së bashku me fondin shqiptaro-amerikan, fondi i zhvillimit të rajoneve ka mbështetur me ndërtimin e rrugës aty. Përmenda Beratin, ku sërish fondi i zhvillimit të rajoneve ka mbështetur kryesisht pedonale dhe disa projekte të tjera, krahasti, përmes fondeve të qeverisë u përfundua rruga për të shkuar atje. Pra, nuk ka qenë fondi i zhvillimit të rajoneve kryesisht për rrugë, ka pasur rivitalizimin, rigjallërimin urban të qendrave të qyteteve, po jo vetëm kaq. Kur ka pasur nevojë për ndërhyrje, janë parë të gjithë komponentët duke ndërhyrë në disa nivele. Qoftë për rehabilitimin urban të zonës, qoftë për rigjallërimin e hapësirave publike, qoftë nëse ka pasur nevojë edhe për ndërtimin e një rruge. Unë mendoj që sigurisht nuk pretendojmë që përmes fondit zhvillimit të rajoneve kemi zgjidhur gjithë hallet dhe problemet e bashkive. Fakti që vijnë projekte ambicioze, cilësore, që për nevoja të qyteteve apo të bashkive të reja, unë mund të përmend faktin që për shembull bashkia e Elbasanit ka përfituar një sër projektesh dhe jo vetëm për qendrën, po ka arritur edhe për rrugë, edhe për ndriçim, po ka arritur edhe brenda zonave lagjeve të veçanta, duke krijuar hapësira publike, lulishte, parqe për fëmijët, po kështu dhe Korça, po kështu dhe Kavaja, po kështu dhe Durrësi, po kështu dhe Kuksi, që po bën një shesh shumë bukur, dhe mendoj që vërtet kjo ka gjallëruar biznesin lokal. Unë dua që kjo gjë të shikohet me një perspektivë që nuk është bërë thjesht një hapësirë që qytetarët mund të dalin, por është bërë sigurisht për të ndihmuar edhe si përmarrjen vendase. Okay, për të pasur një rritje të... Ndërpresim pak çaste për një hapësirë shkurtë publicitare.